Shërbimi jashtëm shqiptar ka nevojë për diplomat profesionist për të shmangur praktikat klienteliste të së kaluarës. Kjo është deklarata e bërë nga shefi diplomacisë Ditmir Bushati gjatë çeljes së konferencës së ambasadorëve Diplomacia në veprim. Thjesht diplomat nuk është thjesht një zanat, por është mbi të gjitha një mënyrë jetese. Shërbimi jashtëm bazohet te meritokracia, duke shmangur praktikat klienteliste të së kaluarës. Fokus në politikën e jashtme dhe jo në të brendshme. Kjo nuk është lehtë, por besoj se është vetmja rrugë për të ndarë nga praktikat e vjetra. Ristrukturimi i shërbimit diplomatik që sapo ka filluar lidhet sipas ministrit të jashtëm me një performancë më të lartë për diplomatët, specifikisht pas marrjes së statusit të vendit kandidat. Një nga detyrat e shërbimit jashtëm është përmirësimi i imazhit të vendit në botë. Kjo nënkupton një qasje dinamike të përmirësimit të imazhit të vendit pranë investitorëve tuaj dhe qarqeve politike, kulturore, mediatike ndërkombëtare. Ajo çka ra në sy në këtë aktivitet ishte mungesa e tre ambasadorëve: Neritan Cekës, ambasador në Rom, Mal Berishës, ambasadorit në Londër, si dhe Flamur Gashit, ambasador në Bosnjë-Hercegovinë, për të cilët ministri i jashtëm ka kërkuar lirimin e tyre, pasi sipas tij kanë shkelur ligjin e etikës së ambasadorit, duke u bërë pjesë e fushatave zgjedhore. Aktiviteti është përmbyllur me një koktejl, ndërsa për diplomatët tifoz, ministria mundsoi në ambientet e saj ndjekjen live të ndeshjes Gjermani-Francë.